Asnjë ditë nuk është e qetë në urgjencën e QSUT-s në Tiranë. Në 24 orë aty paraqiten për të marrë ndihmën e parë rreth 300 persona, shmangje nga pacientët e qendrave shëndetësore të lagjes, si dhe mbyllja e urgjencës së spitalit infektiv, janë ndër arsyet që kanë shtuar fluksin në QSUT. Unë bëj një apel për të gjithë bashkëqytetarët, për të gjithë në shumë në mbarë kombëtare, ju lutem shfrytëzojeni mjekët e lagjeve, nga 8 mëngjesit dhe në 8 darkës. Është shumë mirë të marrë një konsultim me parashim të gjendjeve të rënda që nuk mund të shkojnë lagje për të marrë trafin, po të tjerët, një temperaturë, një të vjellë, një diarre, mund të ezaurojnë pranë mjekëve të lagjeve të cilët janë me kompetencën e tyre. Shefi i urgjencës, Eqerem Hasani, thotë se këtë verë dominojnë virozat dhe rastet me COVID. Ne themi një kontingent është numri viroza nga 70 të 10, ka shku numri dhe deri 100. Të këtyre që nëse do të ishte urgjenca infektive të hapur, ne do të na lehtësonte shumë. Të shumta janë edhe emergjencat e tjera shëndetësore. Aksidentet cerebrale, pra insultet, paralizat e tjera, kemi smundjet kardiovaskulare, kemi smundjet gastrohepatologjike me hemorragjira abundante, me hemorragjira të rrezikshme për jetën. Ndër personat që kërkojnë ndihmën e mjekëve, dominon mosha e tretë. Doktor Hasani thotë se pavarësisht fluksit, pacientët kanë marrë shërbim në kohë. Problemin e kam vetëm të hapësira fizike. Hapësira fizike e kam kështu pik shumë nevralgjike, mendoj edhe në shtëpi pastaj ku do vendoset i smuni sapo hyn në urgjencë. Ka aludime nga më të ndryshme. Her pas here shprehen kam një orë, jo kurrën e kurs. Jo premtoj dhe jo siguroj. Kush hyn tu maksimumi 7 minuta me parashtim të rastit urgjent që vjen me barrel, aty vendoset trupa mjekësore në mënyrën më urgjente për shërbim. Në urgjencën e QSUT-s janë të angazhuar rreth 80 infermier dhe 16 mjek.